Ekipe filmash nga 5 kontinente kanë synim që të shfaqin produktet e tyre filmike në qytetin e Mitrovicës, por nga gati 3000 projekte filmike konkurrent të cilët kanë aplikuar, vetëm 31 do të përgjigjen që të marrin pjesë në festivalin e filmit Bridge Film Fest, i cili mbahet në qytetin kosovar, pra i cili është i ndarë nga Ura në dy komuna. Megjithatë, si po shkojnë përgatitjet për këtë festival filmit të Mitrovicës, do të kemi mundësi të bisedojmë me organizatorin e kësaj ngjarjeje, Neri Ferizin, dhe me Nora Cukaj nga Let's Do It Kosova, që po kështu mbështet këtë festival filmit. Mirëserdhët. Do doja të kem një përmbledhje së pari për punën e festivalit, aktivitetet që keni pas në edicionin e parë, ndoshta ka qenë me këmbë të mbarë, kështu që edhe ka ndikuar për të arritur ndoshta qëllimet e veta në një farë forme. Po besoj që hera e parë, domethënë ashtu që po thotë, ka ndikuar që me pas edhe një edicion dhe me pas ka qenë filma, gjëja që kemi shumë a shumë filma se vitin e kaluam, që në edicionin e parë kemi pas 1500 filma prej mbar botës, apo prej 5 kontinenteve që të ciketi. Bashkëpunimi ndërmjet femrave të Veriut edhe të Jugut, ndoshta edhe kjo është një lloj suksesi që i këtij festivali, edhe ajo motoja për me bashku në një farë forme, me ngjall një atmosferë ndryshe në qytetin e Mitrovicës duke sjell diçka të bukur, po besoj që edhe kjo moto e jon ka sjell sukses për këtë festival edhe për këtë edicion. Vitin e kaluar kemi pas rreth 17 musafir nga mbar bota, edhe pse ka qenë një numër i vogël në krahasim me që ka mënën me bo festivalet, por që në edicionin e parë kemi sjell ata musafir, dhe po edhe këtë edicion kanë shprej dëshirë me ardhë pasi që kanë kaluar një kohë të mirë në qytetin e Mitrovicës. Dhe ka risi në këtë edicion të dytë, prandaj është edhe Nora këtu prezente në emision, do doja të tregoni pak më tepër cili është bashkëpunimi në mes të Bridge Film Fest dhe Let's Do It Kosova, që e dim gjithë është iniciativa për të pastruar Kosovën. Po, mirë po, fillimisht doja të them që për iniciativën po thuaj se janë një ofër gjithë për të pastruar Kosovën. Me këtë aktivitet ne kemi bërë një hap tutje për të reguar që ne duam të promovojmë një ambient të mirë, një mjedis të mirë, dhe jo gjithsesi vetëm të organizojmë aksione pastrimi, por në këtë mënyrë të rrisim vedijen tek popullata. Kësaj here do të bashkëpunojmë me Bridge Film Fest me anë të disa dokumentarve, të cilët do të fillojnë aplikimi për dokumentar me motive për mjedisin, dhe më thonë motive të gjelbërta, do të fillojnë diku ka java tjetër, do të aplikojnë të gjithë ata pjesë të ekipit të Let's Do It World, që përbëjnë më shumë se 100 shtete, po ashtu do të kemi 100 mysafirë nga ekipi Let's Do It World në Kosovë për një javë, saktësisht në Mitrovicë, nga 80 vendet të ndryshme të botës, që ata do të shfaqin filmat e tyre dokumentarë. Dhe në këtë njërë, ne do të promovoj më shumë me mjedisin, duke pasur edhe kuadrë të huaj. Dhe është fjala për Bridge Film Fest Goes Green, po më gjithatë do tjetë ky konkurs për dokumentar pjesë e festivalit, apo në njësi e veçantë në festival, si është menduar? Faktikisht, ne kemi mbyllë konkursin për pranimin e filmave artistik, ku e cekëm edhe numërin sa kanë konkuru. Për këtë Bridge Goes Green do të hapet një konkurs tjetër, me cilin do të merëm i ne, stafi i Bridge Film Festit, dhe do e hapim konkursin për mes faqës në cilën jemi pjesër rjetëve të festivalive botnore, që është Film Freeway, dhe për mes asaj do të kenë mundësi të aplikojnë gjithë ato filma dokumentarë që kanë bëjnë me mjedisin. Njëkohësisht, sa i përket jurisë edhe stafit përgjegjës të këtyre filmave dokumentarë, do të vinë nga Let's Do It Kosovo. Let's Do It Kosovo është ajo për kompanijat, të them, organizatorët, personat përgjegjës, do të bëjnë që të jetë realitet. Po, dhe përton ata në filmat dokumentarë të cilët ndoshta më shumë të i përshtaten atmosferës e mjedisit, ose që ngrisin më shumë problemin e mjedisit, ndoshta edhe ai do të jetë filmi që do të fitojë, dhe i cili mandej do të shfaqet në tërë Kosovën, edhe në këtë mënyrë ndoshta do të rritë sa do pak vedisimin. Përveç kësaj doja të cek, nëse më lejohet, ne do të fillojmë nga dita e nesër me
faktikisht punën tonë në teren për ta zbatuar projektin në bashkëpunim me Gizin sa i përket hartizimit të mbeturinave, do të krijojmë një bazë online të dhënave, do të thonë një hartë digjitale të mbeturinave të gjitha deponive të Kosovës. Kështu që çdo kush do të ketë mundësi të ketë çasje dhe të shoh sa ka mbeturina në X lokacionin komunën apo edhe në tërë Kosovën. Dhe do të bënte mirë edhe në kuadër të festivalit të... Edhe diçka, me qenë si këta e njohin ma mirë, do më thonë, këtë fushën edhe problemin e mbeturinave, po besoj që për ata edhe kemi shku që këta tjenë një ri për gjithë, sepse këta e dinë ma mirë se cili film dokumentar kishme ngrit vedien të kë populata në Kosovë në përgjithësi. Shumë e qartë. Përsa të duat të flasë edhe për konkursin i cili është përmbyllur tashmë javën e kaluar dhe definitivisht mund të themi ka qenë mjaft i suksesshëm në aspektin e konkurrencës. Por cili është kriteri që do të përgjigjet nga 2600 diçka filma vetëm 31? Kriteret kanë qenë të publikuara që në fillim, domethënë në faqen e festivalit, kanë qenë kryesisht kriteret teknike që kanë bënë me fotografinë, me filmin në çfarë formati duhet të qenë. Por si kriter kryesor që na si mbashkëpunim që jemi me organizatën aktiv në veri, e kemi vendosë prep që edhe këtë vetë të mos ketë ndo një film që provokon situatën qytetin e Mitrovicës ose provokon dikon prej etniteteve që jetojnë qytetin e Mitrovicës ose në Kosovë përgjithësi. Dhe kush kanë qenë njerëzit që i kanë vlerësuar po filma? Apo organizator të festivalit? Tashi kanë më u përgjithë se endë nuk janë përgjithë. Të tjetë një procedurë. Po, e kemi një muj që kemi pa gjithë filmat, edhe kemi përgjithë 31 prej tyre. Më pas formohet edhe juria, e cila juri do tjetë e përbame edhe prej njerësve që do të vinë edhe nga shtetet e huja, që kanë qenë vitin e kalume edhe si konkurentë në festival. Po ashtu do tjenë edhe emrat njohur në festival njuri, po që nuk më lejohet ende me përmen përshka këtë konfirmimit që ende nuk e kanë konfirmu. Njëkosisht, më lejo të përmend që një ndër aktoret që do të ndërroj festivalin për Film Fest është Marko Caka, një aktor që polun tashin Hollywood me shumë ftyrat njoftu nasi që është George Clooney, Julia Roberts, Tom Hanks, e shumë të tjerë. Tashin ka me lujtë edhe, faktikisht ka lujtë, në filmin e Steven Spielberg. Do të ketë edhe mysafir të tjerë, të fushave të tjera, sigur se kishtë edhe vitin kaluar, realisht. Po. Do të ketë edhe fytyra që janë publike të Kosovës, po që ende nuk kemi vendosë se cila do t'jenë, po si do qovë do t'jenë edhe fytyra që kanë të bënë me politikë, pasi që Brisht Film Fest në veti e ka një farë diplomacie kulturore. Kështu që do t'jenë edhe fytyra politike që ka qenë, vitin e kalum ka qenë presidentja cilja ka hapë festivalin, edhe këtë vetë povesojmë që do tjetë si mësafirë në Brisht Film Fest. Dhe ishte shumë e kuptueshme edhe vitin i kaluar që qëllimi është për të bashkuar një farë formë me komunitetet në qytetin e Mitrovicës, pa marë parasysh në veri apo në jug, por cila është mënyra që keni menduar të tërhesh një shikues apo njerë që do të ndjekin aktivitetet tuaja gjatë ditëve së mbahet festivali? Marë parasysh që Let's Do It Kosovo do t'i sjellë 103 nga Let's Do It World. Njëkosisht na këtë i kampi do ja bashkëngjesim edhe një kamp tjetër, ku do i ftojmë 3 Kosovës, cilë do të jenë aty për një javë, gjatë javës festivalit, do më thonë, dhe i pobesoj që kjo kam e qenë, kam i tërhek shumë shikusi. Njëkosisht këtë vet kemi për këty filmat, pasi që vitin e kalum nuk kemi pas shumë ponde për me për këty filmat, edhe nështë ta kjo ka qenë një apri problemeve që shikus nuk ka nërë shumë me i pa filmat. Si do që ka pas shikus, po jo në atë njërën qysh na dëshirojmë. Qësësi edhe shikuesit tani që përnashojnë do të kërë mundësi të kontaktojnë me ju për të mes faqës tuaj në Facebook, por edhe web faqës në internet. Po, nëse më dyjo desha të lidhëm këto, edhe ne si iniciativa po organizatë më e madhe në vend që jemi, në aktivitetet tona vullnetare i kemi të përshira gjitha komunitetet, kështu që kjo ana e ftesës edhe e lobimit për pjesëmarë sa më shumë do të bëhet edhe nga ne. Sigurisht që uroj shumë suksese, me sigurisht do të kemi mundësi të shihemi përsëri në studio për të përcjellë aktivitetet tuaja. Pa tjetër, por më lejo të njoftoj që festivali Brisht Film Fest njëkosisht si vitin e kalum, do të shfaqë film edhe në veri edhe në jug, njëkosisht do shfaqët një film edhe në mesin e urës, pasi që tani e kemi lejen, edhe për këtë leje do na me falëndëru ambasadori norvegjez Jan Bratu,
i cili na ka ndihmu që një film e sfaq në mesin e urës. Dhe gjithsesi ambasadorin duhet falendëruar edhe për shumë aktivitete. Për shumë aktivitete të tjera. Faleminderit shumë që erdhët sot, do të kemi mundësi të shihemi me siguri edhe në studio edhe atje në Mitrovicë. Gjithë mirat, suksese. Faleminderit.